Thuaj ndonjëherë që s'më duhet ndonjë gjë. Shikojmë ç'a bëhet. Apo i ka ikë një ngjyra e fytyrës, thuaj, sa ta marri prapë. Po ai ndoshta do aleanca vëlla, se s'e bën dot vet. Ç'a plani ke? Po si mendon ti? Po ti heqësh syzet, më shofësh në sy. Po i heq unë. Dhe ti e kupton shumë mirë. Për këtë thej, për këtë thej? Për mirë. I heq unë të Ka aleancë. Po si mendon ti? Po të pyes. Ja, po të po ja, ta jap ta jap përgjigjen. Mendon ti se jam unë pasagjer? Të qeshur i ke. Apo shofer? Sytë. Gjithmonë të qeshur i kam unë. Si mendon ti, jam shofer apo jam pasagjer? Këtë pyetje s'ta kam bërë. Po, do ta do ta mendosh, do ta dish. Do e kemi një bisedë patjetër. Është e dukshme kjo. Ten tem dhe unë s'jam pasagjer. Kam parë si inspirim. Meqenëse e keni thënë vetë. Për këtë Mirin po, bëhem edhe pasagjer, bëhem edhe ai që mbledh biletat. Për Mirin tjetër vëlla jemi në dy trajektore të ndryshme, do mësojmë notin të dy. Plop. Ka po puna, kështu që nuk je vetëm. Ja ku jam. Pa, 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 Po ti vazhdoj e, vazhdoj vetëm lojën, jam i po sigurt. Unë kam thënë. Unë jam me drejtën, po. Nëse ke drejt, vëlla. Unë jam lideri i vetes time. Po, nëse ke drejt.